Shëndetje, unë quajmë Ines Metani, unë shkoj te kopshe Fitanishtja, unë shkoj te grupi i rusakve, unë sot do bëj një kafe për mamin, te kafja na duhet një lukë kafeje, e hollëm lukën e kafes, tani do i dhim lukën pakon e sheqeri. Ja ullëm sheqeri. Tani ne do edhim ujin. Ja ullëm ujin. Tani do të trazojmë. E trazovëm. Tani do të vëm të Petrokasi. Ja korë dhe Petrokasi. E furëm të Petrokasi. Unë tani e vura kafen të Petrokasi. Do pres një qikës diri sa të bëhet. Pastaj do të fikë Petrokasin dhe do të lë të vëndje vetë dhe kafen do të mbush. Tani bëra. Do t'a hel. Tani unë do t'i vendos mamit ca biskota dhe pjata. Ja, ja vendosa. Tani unë do t'i mbush mamit një got me ujë. Ja mbusha, tani unë do t'i the mamit të bëftë mirë. Bye!